Sëmbera, mirë se erdhat prapa dhe me një video. A dimi knej, mos ma këshuni që duk se për do këna kishëm komor pej katunit, pej naj ferme. Sëmbera, mos e rëmbe bo like qëtë video, edhe subscribe nëse nuk ma keni bo subscribe. Kështu që sot jemi përsëri në Hele Cahse, edhe i kena 996 pik, edhe po ashtu nëse doni codin tem, codi jem është Ademi Knej 6, ose vizitojni poshtë komentet në komentin pin. Kështu që, sëmbera, me qa për startojmë sonte? Ose sot? Sonte ose sot po startojmë me një case të moqëm. Me Grandmaster, pe hapëm veç një. Shikoni bukur. Shikoni sa e bukur është. Një kafshë si kjo mund të konsumoj deri në 5 ton ushqim mrena ditës, edhe pse po m'jep, pse mi dhon 100.000 guardiana këtu? Qa me bo me qëto guardiana, brut? Kena me qua nena në upgrader, po pe hapëm edhe një tjetër, sombera. Op, jepi, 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 bravo. Më do këtë që kjo është ma e mirë se Guardiani, apo? Sa është? Mos luaj gore. Mos luaj gore! E krytëm për sot djem. Tash veç mujna me hap djema. Tash veç mujna me hap kejsa, me vazhdu me hap kejsa. Lir, shlirshëm, lirshëm, lirisht mujna me hap kejsa brut. Print stream, oma, jepëm qa dush tash. Jepëm 500.000 herë, jepëm Guardiana, nuk o të mani bruda. Jena në profit, jena nice, tash veç kena me rreziku me upgrade, kena me shtiket këto skinat në upgrade, me kap edhe diçka kështu anash apeden, edhe GG's jena miq. GG's, opa, e klikova direkt me shku në upgrade, veç një sekund, qa fitutëm, na, që to e kena fitu po, që ato do me thonë s'pe prekëm, as që to s'kena mi prek, që to këne jo, po që to lirisht mujna me këta me lu, që për shembull te kjo doj po shkojna 5x pe lojna qështu, 22% nuk ma jep, ti shkon 21% ma kish dhanë. 5x brut kom kop. Tash që to e lejmë këtu, shkojna te kjo, 5 qështu, edhe tash ja ndrojna anën. Parzit zdia e kom ndru anën ajo. Hajde të shofëm tash. Po parzit nuk e kom ndru, e tash jem të ndru. A pet bruda! A pet një mas një brut! Tash prap me më dhonë bruda, unë e luj menq. Prap me më dhonë diçka, unë e luj menq. Veç të kthej në anën qështu, që bravo. Prap me më dhonë luj menq, 17%. 17% duhet me ma dhonë brut. 17% nuk ma dha daj. 17% nuk ma dha. E tash që to, lirisht daj 10x. 1000 euro mi shëndru, asi një pik mi shëndru në 8 pik. Për pak ishte ja huq. Ku jash, për pak ishte ja huq. Okej, shumë bukur, shumë nice miq të dashur, vetëm vazhdojmë ashtu. Vetëm vazhdojmë ashtu. Edhe ka pak me mujt miri që to i shkon shumë bukur. Po s'pëdi a ja vlen me rreziku brut, për 1.5 bruda nuk ja vlen. 2x brut, me këshyr falafel, ja vlen. Ama din qa, s'po ngutëm daj, nuk po ngutëm, s'kena pse mu ngut. Mujna me lu chill, ka dal ka dale, dal ka dale, dal ka dale. Mujna me hop që si free hunt për 75 pik. Kuku ja shokam të gjumi. Tash kur të mjep lapter këtë. Shumë bukur, bruda. Kjo ke e bukur shumë. Ama si të njëjtë tash nuk ma jep kjo, që kjo është ma e lirë tash. Apo? Apo? Po, a thash, që kjo ma e lirë. Ajo porzit ke ma e shtrejt, bruda. Se këto janë kështu field tested, ajo garant ke minimal wear. Që kjo field tested, to që kjo minimal wear, që kjo minimal wear. E na jena nal fix midis në field tested që apeshe. Well worn bile kjo koka, kjo koka edhe ma e keq, bruda. Edhe ma e keq koka, po s'pish pun, djem, s'pish pun, vazhdojna qështu. 1%, bruda. Amo field tested. 1% për me kop qëto edhe mu ma jep field tested. Këshuni jam koha. 1.3% jam këshuni. Këshër, minimal wear. Qysh be ma e shtrejt, field tested ma e shtrejt se minimal wear? A s'jam të kuptu në diçka këtu, a qa puna? Well worn i bruda edhe ma i shtrejt. Qa të ndodh daj këtu? Qa të ndodh? E që kjo sa është? Opa, qa bona? E qa më dha këne? Tash nuk e di qa më ka dhanë. Të prap të keqën ma jep, prap të keqën ma jep, bruda. Nuk ma jep të mirën, po ma jep të keqën. Hajde edhe jo, edhe një. A daj, u lodha, u lodha. Që tash ma të keqën totalisht që kejt e zez, brud. Që 29, bruda. Sa i kom? Dy, a muj mi hap me një rani? Dy, për një rani pi hapëm. Pi hapëm me një rani qështu. Op, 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 jepi, jepi, bravo. Bravo, edhe kjo nuk është e keqe, brut, ma mirë diçka se kurgjo a din. Shumë bukur. Shumë bukur, shumë bukur, shumë bukur, shumë bukur. Tash lirisht në upgrade. Bam. Edhe pja bëjna me shpejtësi qështu, që mos me mi rrit shpresat e me mi ul shpresat e tonat mira, tonat këqija, bruda, 5 bruda, 5 pe majna qështu, pa, ku po e shpejt koka që kjo bruda, po e shpejt koka që kjo bruda, po s'prish pun, ma mirë qështu, u, për pak daj, ama shumë e shpejt brud koka, shumë ekstra me shpejt bruda, okej, kjo sukses ke, Me këshur falafel i kena kthy krejt ato që i hupëm. Qa u bo u bloku sajti. Hajde tash 11%, s'ma dha këto. Hajde, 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 mos hup ko. Mos hup ko, mos na hup ko. Hajde, whoop! Ah! Ma e qështu. Tiger Tooth. U desht me ndru anën. Te kisha ndru anën, më doket më kish dal. 5x bruda, a pe majna qështu pe majmë. Bravo. Oh, 80. 5x-in ma ka dhënë në 82 pik. Asi 0.82 pik, brud. Parameno. Hajde që tu jep ma. Që tu s'mi jep, bruda. Që tu nuk kom jep, brud. Që tu jem të lyp pak si shumë po get. Hajde që tu! Pak si shumë, bruda. Pak si shumë, brud, të mdo këtë jem të lyp. Hajde që to të paktën. Po, shumë gabim e ka po që po, jo se po get veç mi hon këtë paret daj. Mi hon këtë paret, bruda, pse a pja unë një këtynve. Ashtu janë një këtynve. Heke daj që të, heke. Mundësia e fundit jem, mundësia e fundit, 18%. Tash me lu me qëto, nuk jena bash bash profitone. Ja, ja, pe kryna me qekaq brud. Pe kry me qekaq bruda. Që mos qina në minus brud. Tash për shembull kena hi minus në adin, ato thika për shembull s'u desht mi prek adin, se edhe me to isha kon shumë në plus të mirë. Që aty pak, pak ja huqa, që i kom shti apet, që kur dush me bo ma shumë e ma shumë, bruda, që që shtua. Ok, kështu që së mbera, faleminderit shumë që keni pa qëtë video, mos me bo like, share, subscribe, follow Instagram Ademi Knej, dua shumë, shifemi në për video tjera edhe, bye bye!